O Mikja, ku je? Gëzuar Pashkën zemër. Mirëmbrëma të gjithëve. Në fakt është gëzim të dëgjojmë hare edhe biseda, por më shumë është gëzim të shikojmë fytyra të reja ose domethënë miq të dashur që na kanë ardhur sonte, na janë bashkuar për të festuar një nga festat për mua, por besoj që ndoshta për shumë krishterë një nga festat më kuptim plot, që është ringjallja e Krishtit, Zotit. Edhe prandaj jemi mbledhur sonte, kështu që faleminderit shumë të gjithë ju që na jeni bashkuar sonte për këtë fest që ne bëjmë, që ne kremtojmë, që ne japim lavdi Zotit Jezus, që ai është i ringjallur, edhe ka mundur vdekjen një herë edhe përgjithmonë. Përpara se sa të filloja, doja të lexoja 3 vargje. Është një profeci nga libri Isaias, një nga profetët e Dhjatës së Vjetër. Ai është duke profetizuar edhe duke folur tamam për vuajtjet edhe se çfarë do t'i ndodhte Zotit Jezus atë ditë që ai do të kryqëzohej. Edhe këto janë vargjet nga kapitulli 53, vargjet 3 deri në 6. Nëse ke Biblën me vete mund të hapësh aty te celulari, nëse jo thjesht dëgjoje. Kjo është një profeci gati 600 vjet përpara se sa të ndodhte me të vërtet vdekja edhe ringjallja e Zotit Jezus. Dhe Zoti me anë të gojës së Isaias na thot kështu për Zotin Jezus, i thot i përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit, njeri i dhembjeve, njohës i vuajtjes, i ngjashëm me dikë para të cilit fshihej faqja, ishte përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Megjithatë, ai mbante sëmundjet tona dhe kishte marrë përsipër dhembjet tona. Por ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur. Por ai u të shpua për shkak të shkelive tona, u shtyp për paullësitë tona. Ndëshkimi për të cilin kemi paqen është mbi të, dhe për shkak të dhurratave të tij ne jemi shëruar. Në fakt, të gjithë ne jemi njerëz të cilët vrapojmë, endemi sa nga një ditë në një ditë tjetër, nga një javë në një javë tjetër, nga një muaj në një muaj tjetër, por më bën shumë përshtypje tek vargu 3 sapo e lexova, thotë që Jezu Krishti është njeri i përçmuar dhe i hedhur poshtë nga shumë njerëz, por i besuar nga disa, të cilët janë në këtë dhomë sot gjithashtu. Njeri i dhembjeve. Pra nëse ti mendon për jetën tënde, edhe mendon për dhimbjet e tua, edhe mendon për gjithë plagët e jetës, mendo që është dikush që është njohës i dhembjeve tua. Njohës i vuajtjes, thotë. I ngjashëm me dikë para të cilit fshihet faqja, ishte përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Ky është mbreti Zoti Krishti, i cili ne jemi mbledhur për të festuar ringjalljen e tij.
Më lejoni të lutem, të falenderoj Zotin për këtë kohë, për këtë mbledhje, për këtë darkë, edhe do ftoj grupin e adhurimit, Kedisen dhe Rudinën, pastaj të na drejtojnë në disa këngë. Le të lutemi së bashku. O Atë qiellor, unë t'jam kaq mirënjohës për çdo fytyrë këtu, Zot. Jo vetëm për çdo fytyrë, Zot, por çdo jetë, Zot, që është në këtë dhomë. T'jam falendërues, o Perëndi i dashur, që je ti ai i cili ke orkestruar, Zot, çdo gjë të qenies tonë, çdo ditë të jetës tonë, çdo moment të jetës tonë, Zot, çdo vuajtje të jetës tonë, Zot, çdo gëzim të jetës tonë, ti e njeh plotësisht. O Zot, ne jemi mbledhur sot për të festuar ringjalljen tënde. O Zot, ne e dim që fjalët e mia nuk shkojnë kot, por shkojnë tek një Perëndi i cili është ulur në të djathtën e Atit edhe që ndërmjetson për ne, i cili dëgjon fjalët tona, i cili dëgjon përshpërimin e zemrës tonë edhe përgjigjet. O Zot, jam falendërues, Zot, që ne jemi mbledhur për të festuar sonte. Ji me ne edhe na drejto. Në emrin e Krishtit të ringjallur lutem. Amen. Mirë, po ftoj Rudinën edhe Kejdisin të na drejtojnë në disa këngë. Mirë, në të qohemi në këngë. Iliri lexoj pasazhin që do lexoja. Edhe jam shumë e gëzuar, kemi qenë në një mendje, në një mirë, është besim të këndojmë së bashku, sidomos në një rast si ky, siç është Pashka, festa e ringjalljes. Hosana do të thotë lavdi Perëndis. Nëse nuk e ke dëgjuar më përpara si term, ky është një fjalë në hebraisht dhe do të thotë lavdi Perëndis. Hosana, Hosana, Hosana në lartësi. Hosana, Hosana, Hosana në lartësi. Zotin me lavdërojmë, me që zemër këndojmë, i bekuar qofsho Zot, Hosana në lartësi. Lavdi, lavdi, lavdi mbretin dhe mbretër. Mund të kem duar trokitje? Lavdi, lavdi mbretin dhe mbretër. Zotin me lavdërojmë, me që zemër këndojmë, i bekuar qofsho Zot, Hosana në lartësi. Zotin me lavdërojmë, me që zemër këndojmë, i bekuar qofsho Zot, Hosana në lartësi. Duar trokitje do t'i kemi për Jezusin, më pëlqejnë Kiera gjithmonë duar troket, edhe le të jetë si një formë adhurimi, duar trokitjet që ja japim atij për sakrificën që ka bërë për ne. Nëse mund kalojmë te kënga tjetër, kënga poshtë saj, falender Jezu Krisht. Po. Jesus Krisht, mendoj unë tënde në sakrific, veten e spraze, vdekjes ju dhe shpesh herë, mendoj për jetën që më dhe, sot jam aty përsëri. Sot jam aty përsëri.
përsëri. Dhe përsëri shikon në kryqin kupi që ti, për ule prej mëshirës tënde zemra më shkrim. T'falenderoj ty përsëri, përsëri unë jetën ta jap. Tani lartësuar në vendin më të lartë tek mbreti i qerive, do t'përulem një ditë. Por tani me hirin tën maniten Zot dhe jam plot lavdi përsëri. Dhe jam plot lavdi përsëri. Dhe përsëri shikoj në kryqin kupti që ti, për ulen prej mëshirës tënde zemra më shkrim. T'falenderoj ty përsëri, përsëri unë jetën ta jap. Dhe përsëri shikoj në kryqin kupti që ti, për ulen prej mëshirës tënde zemra më shkrim. T'falenderoj ty përsëri, përsëri unë jetën ta jap. Jesus Krisht, mendoj unë tënde sakrificë, vetëm zbrazë, vdekjes ju vret, dhe shpesh herë mendoj për jetën që më dhe, sot jam aty përsëri. Sot jam aty përsëri. Të dielën, gratë herët në mëngjes shkuan tek varri. Tani ditën e parë të javës, shumë herët në mëngjes, ato erdhën te varri, duke sjell erërat e mira të përgatitura, dhe gratë të tjera bashkë me to. Dhe gjetën gurin të rrokollisur nga varri, dhe kur hyn nuk e gjetën trupin e Zotit Jezus. Dhe ndodhi që ndërsa ishin shumë të hutuara nga kjo, ja, dy burra të veshur me rroba të shndritshme ju qëndruan pranë. Dhe mbasi ato të trembura e mbanin fytyrën të përkullur për dhe, ata u thanë: pse kërkoni të gjallin midis të vdekurve? Nuk është këtu, por është ringjallur. Kë ashtu si që foli, kur ishte ende në Galile, duke thënë se biri njeriut duhet të dorëzohet në duart e njerëzve mëkatar, edhe të kryqëzohet dhe të ringjallet ditën e tretë. Dhe ato kujtuan fjalët e tij, dhe kur u kthyen nga varri, u treguan të gjitha këto të 11-ve dhe gjithë të tjerëve. Ne i këndojmë sot një Zot të gjallë, edhe ne adhurojmë një Zot të gjallë. Dhe ne nuk themi, inshallah do pranohet, qoftë agjërimi, qoftë lutja, qoftë adhurimi, sepse Jezusi e ka vullosur, e ka kryer gjithçka, ai tha u krye, prandaj ne qëndrojmë te Perëndia të sigurt që kemi jetën e përjetshme dhe jemi të pranuar. Në kryq shkove sot, jetën plim bëri për ne, jetë shpres në adhurove. Në kryq shkove sot, jetën plim bëri për ne, jetë shpres në adhurove. O sa e ëmbël është dashuria jote, o sa e ëmbël
çdo kohë, nga çdo gjuhë, lavdi dhe nder, do të kesh ti për jetë. Nga çdo kohë, nga çdo gjuhë, lavdi dhe nder, do të kesh ti ombre. O sa e ëmbël është dashuria jote, o sa e ëmbël është mëshira jote, o sa e ëmbël është fuqia jote, japim lavdi ty o Bre, japim lavdi ty o Bre, japim lavdi ty o Bre. Sot Jezus, ne të lavdërojmë, ti je i denjë të marrësh lavdërimin. Ëngjëjt të adhurojnë sot, gjithë toka qielli, gjithçka rreth, ti je i denjë dhe je i shenjtë. Ti je ai Zot që u quajt e i denjë për të hapur librin e jetës. Faleminderit që qëndrove në kryq për hatrin ton, për shkakun ton. Faleminderit që na fali Zot, ne mos mirënjohësa. Faleminderit Zot që çdo ditë i shtrin duart e tua drejt nesh Zot me dashuri. Ne t'i japim lavdi. Lutem që kjo të jetë një ofertë e rëmirë shumë pak Zot, në krahasim me atë që ke bërë ti për ne. Na hap syt, na hap zemra, që të kuptojmë Zot mesazhin, të kuptojmë madhështinë e sakrificës tënde dhe çdo të thotë kjo për ne sot. Në emrin tënd ne lutemi. Amen. Mund të ulemi. Fëmijët do të shkojnë me Megin, fëmijët më të rritur, Megi ka përgatitur një program, fëmijët më të vegjël do të shkojnë me Idën. Okej, mirë se keni ardhur edhe nga unë. Jemi tepër të gëzuar në fakt për të festuar në këtë grup. Edhe jam i sigurt që asnjëri prej jush nuk është rastësi, por është një gëzim për t'ju parë, sidomos juve që ka kohë që s'ju kemi parë. Kështu që mirë se keni ardhur. Ne jemi duke festu Pashkën. Edhe po shikoja sot në televizor gjithë ato njerëz të ndryshëm që uronin gëzuar Pashkën. Edhe kësa rrallë vura re diçka që se kisha vënë re herët e tjera në fakt, por gjitha urimet ishin kryesisht për të krishterë. Edhe kuptojnë fakt që të krishterët festojnë, të kjo nuk kanë gjatë madhe, por festa e Pashkës është për çdo njeri, për gjithë njerëzit, për gjithë botën. Edhe sot pak deshemi të rregu se pse festa e Pashkës është për të gjithë. Kështu që shpresoj që do festojmë gjithë nërsa kuptojmë do me thanin e festës. Tani, do festojmë thash, edhe ne duam të festojmë, jo vetëm duke folë për mesazhin, por kemi përgatitur në fund të kësaj, në fakt, kemi përgatitur edhe një, si ta quajmë edhe një mini dark. Një mini dark edhe po pizza. Edhe duam të kërcejmë, duam të vallëzojmë sepse festat në fakt këtë gjë kanë. Gjitha festat kanë këtë gjë, duam ta festojmë tamam. Por para se shkojmë atje, desha të flas pak për kuptimin, domethënë e Pashkës, sepse nuk besoj që do ta dëgjoni në televizor. Edhe kur shkoni të dëgjoni lajmet, nuk besoj që do ta tregojnë se cila është domethënia e Pashkës. Edhe unë sot jam përpjek ta bëj shumë të thjeshtë. Pra, kur të shkosh në shtëpi e dikush të pyet, cila ishte kuptimi i Pashkës? Janë vetëm 4 fjalë që do doja të marrni mend. 4 fjalë. Nëse harron edhe 4 fjalë, s'kemi çfarë bëjmë, s'ka shpresë. Edhe këto 4 fjalë janë Jezusi në
vendin tim. Pra, e gjithë domethënia e Pashkës janë këto 4 fjalë. Jezusi në vendin tim. Okej? Edhe ne do shikojmë fakt se çfarë do të thotë kjo fakt, çfarë kuptimit ka Jezusi në vendin tim. Një piktor viziton një ditë një kishë edhe parkon makinën tek dera e kishës. Ato kishë jo me vend parkimit, parkon makinën tek dera e kishës edhe vjen një tjetër me shpejtësi thotë, "Shiko, më fal," thotë, "por ky është vendi im." Edhe ai piktori largon makinën edhe shkon e parkon diku tjetër, futet brenda, ulet diku në një cep tek aty. Edhe vjen një i moshuar edhe i thotë, "Më fal," thotë, "po ky është vendi im." Edhe ai piktori çohet thotë, "Gjen një vend tjetër." Pasi mbaron takimi i kishës, piktori del jashtë tek korridori për të pirë një kafe, edhe shikon një karrike bosh dhe ulet tek ajo karrike atje. Edhe vjen një gru, edhe i thotë, "Më fal," thotë, "po ky është vendi im." Ajo ky piktori nuk duron më, shkon tek bagazhi i makinës, merr atë sprayin që të bëjnë pikturat, edhe tek muri i kishës fillon edhe pikturon Jezusin e kryqëzu. Edhe njerëzit thonë, "Ç'është ky budall që po na prish murin e kishës?" Edhe mblodhen njerëzit atje derisa dikush i thotë, "Më fal zotëri," thotë, "po ç'a po bën?" Edhe ky piktori, masi e kishte pirë mbaruar pikturën, thotë, "Ky," thotë, "mori vendin tënd, mori vendin tënd, mori vendin tënd, mori vendin tënd, mori vendin e gjithëve." E aty në fakt ishte heshtje në fillim. Sepse në fakt mesazhi i Pashkës është fiks ky. Jezusi që merr vendin tënd, edhe timin, edhe aty tjetër. Tani, ndoshta juve që keni ardhur për herë të parë po thoni, "Mos ja kam zënë vendin kujt këtu." Nuk e ke zënë vendin as kujt. Je në vendin tënd. Por edhe vendi ku je, edhe nuk e kam fjalën për karrikën ku je ul, por vendi ku je në jetë është i rrezikshëm nga njëra anë. Pse? Sepse Bibla në fakt thotë që do vi një ditë, edhe Bibla qumë të dita e gjykimit, dhe janë mi sigur në fakt që ju e keni dëgjuar në forma të ndryshme, kur Perëndia do vinë për me vendos drejtësi. Edhe Bibla gjithashtu thotë në fakt që nuk ka as edhe një njeri të drejtë në këtë botë, nuk ka as edhe një njeri të drejtë. Kështu që një farë forme gjithë jemi fajtor. Edhe mesazhi i Pashkës është në fakt Jezusi thotë, në vend që ti të marrësh dënimin që duhet të marrësh, Jezusi vjen edhe ulet te karrika jote dhe thotë, "Marrun dënimin për ty, për ty e për ty." Në fakt kjo është Pashka. E mund ta mbyllim këtu tani bisedën e të shkojmë në shtëpi, sepse kaq është. Po e di në fakt që ndoshta disa nga ju do thoni prit, sapo hap muhabetit, ta shohim çka ka më tepër. Edhe desha të tregoj në fakt, sepse në kohën e Jezusit kishte ndjekës të tij, njerëz që e shikuan e pan nga afër. Edhe doja në fakt të shikojmë pak a shumë, sidomos njërin prej tyre, një nga këto ndjekës të Jezusit, që e kishte emrin Mateu. Edhe mua më pëlqen fakt ai ka shkruar një libër që tregon historinë si e ka para Jezusi. E dy ky libër në fakt mënyra se si ky Mateu e shkruan librin, do ju rekomandoj ta lexoni në fakt nëse keni një Bibël. Mateu e tregon me kaq shumë detaje, me kaq shumë ngjyra sa që duket sikur i brenda historisë. Edhe unë mendoj në fakt që ndoshta një nga arsyet për që Mateu e ka shkruar librin e tij është jo vetëm për të na treguar ne se si Jezusi jetoi edhe vdiq, por do me na treguar ne që si Jezusi vdiq në vendin tënd. Në fakt, kjo është bukuria e kësaj, në fakt e librit Mateu, do unë shpresoj ta lexoni këtë, por le ta shikojmë fakt bashkë. Janë dy ngjarje që do të fokusohem tek libri i Mateut. Një është tradhtia që i bëhet Jezusit dhe tjetra është ringjallja. Vetëm të dy ngjarje. E para, le të flasim pak për këtë tradhtinë e Jezusit fakt. Ja po lexojmë pasazhin. Bëhet fjalë janë koha kur është fundi i historisë, njerëzit janë vënë mbrapa Jezusit, duan ta kryqëzojnë, por çfarë ndodh përpara? Atëherë thot, një nga të 12 ndjekësit e Jezusit, që quhej Juda Iskarioti, shkoi te krerët e priftrive dhe u tha: "Ç'më jepni mua që t'ju adorzoj të ju?" Dhe ato i numëruan 30 monedha argjenti. Që nga ajo kohë ai kërkoi një rast volitshëm për ta tradhtuar. Ndërsa ai Jezusi ende fliste, ja erdhi Juda, një nga të 12 dhe një turmë e madhe me shpata dhe shkupi të dërguar nga krerët e priftrive dhe pleqët e popullit. Ai që e tradhtoi i kishte dhënë një shenjë duke thënë: "Atë që do ta puth, atë kapeni."
Dhe me njëherë ju afroi Jezusit dhe tha, "Tu ngjatjeta mësues." Dhe e puthi. Por Jezusi e tha, "Mik, pse ke ardhur?" Atëherë ata ju afruan dhe e kapën Jezusin dhe arrestuan. Tani është interesante në fakt për mua që ky Mateu, që e ka shkruar historinë, e përmend shpesh emrin e Judës. Tani unë e di që ju e keni dëgjuar Juda, biles ne kemi një shprehje në Shqipëri që thonë mos u bëj si Jud. E keni dëgjuar këtë shprehje? Mos u bëj si Jud. Pse e kemi atë në fakt? Sepse ka një domethënie kjo shprehje, domethënë mos u bëj tradhtar. Edhe ky Mateu e përdor, mirë se erdhe. Edhe Mateu duket sikur është duke përdor vazhdimisht, përmend vazhdimisht emrin e Judës. Por kush ishte Juda në të vërtetë? Do të fakt të tregoj këtë sepse ndoshta shumica prej jush as nuk e dini kush ishte Juda. Kemi këtë shprehje mos u bëj Jud, po kush ishte Juda? Juda në fakt ishte një nga njerëzit më të respektuar në sytë e ndjekësve të Jezusit. Pra, e dim se ishte i respektuar Juda sepse Judës i ishte dhënë kuleta e grupit. Pra, lekët e grupit i mante Juda. Edhe për të marrë kuletën e dikujt duhet të jesh njëri i respektuar, edhe njëri i besuar. Edhe Juda ishte pikërisht personi që mante kuletën e gjithë grupit. Tani mendoj në fakt që nëse ti do ishe një nga ndjekësit e Jezusit, edhe ti do shikoje Judën aty, ti do kishe thënë, ky është burri i mirë, ky është fantastik, njëri i respektuar, i vlerësuar. Edhe unë mendoj në fakt që një ndër arsyet pse Mateu e ka përmend kaq shpesh Judën tek tregimi i tij, është për të na thënë ne në fakt që kujdes sot sepse kushdo mund të jetë një Jud. Edhe është e vështirë për me dallu Judën, siç ne e njohim sot. Tani, cili ishte problemi i Judës? Sepse duhet ta shikoni në fakt pak bashkë, sepse ndoshta Juda mund të jetë më ndryshe se sa kemi menduar. Janë dy gjëra në fakt. Juda e kishte shumë vështirë në fakt ta besonte Jezusin, ose ti besonte që Jezusi ishte më shumë se sa mësues. E kishte shumë vështirë në fakt ta besonte këtë gjë. E në fakt gjithë ato ndjekësit e Jezusit në një moment të jetës tyre e thirrën Jezusin Zot, sepse e panë duke bërë mrekulli të jashtëzakonshme. Juda, ndryshe nga ato, asnjëherë nuk e thirri Jezusin Zot. I tha Rabi, që do të thotë mësues. Pra i vetmi nga dishepujt, sepse njësoj si dishepujt e tjerë, ai e pa Jezusin duke bërë mrekulli, e pa duke folur me shumë autoritet përpara njerëzve, e pa duke shëruar të verbër, të qalë, e pa duke ringjallë të vdekurit, por për Judën ishte thjesht një mësues. Edhe them, kur këndvështrimi, kur mënyra e vetme se si ti e shef Jezusin është si mësues, është shumë kollaj për ta shit atë. Edhe në fakt Juda këtë bëri, në fakt ishte pa mundën për Judën për ta parë më shumë se sa mësues. Tani ky Mateu jep tek përshkrimi i tij në fakt tregon kaq shumë për Jezusin, në fakt kaq me kaq shumë ngjyra për Jezusin, saqë ai duket sikur do të na thosh ne, shiko, ka kaq shumë prova për Jezusin. Edhe unë kur e lexoj në fakt duket sikur Mateu po më thot mua, shiko, mos u bëj si Juda, ke kaq shumë prova këtu. Shiko çka ka bërë Jezusi, ka bërë këtë. Juda i pa të njëjta gjëra, por nuk arriti për me pa më tepër se sa mësuesi. Para. E dyta, gjëra dytë që bëri Juda, në fakt është e shiti Jezusin. Tani shumë historian edhe studiues të shkrimeve thonë që Juda po priste që Jezusi do ta çlironte Izraelin nga perandoria romake, sepse perandoria romake kishte pushtuar Izraelin atko. Edhe Juda po shpresonte, ndoshta ky do jetë princi jon, ndoshta ky do jetë mbreti jon. Edhe kur e pa që Jezusi nuk po i drejtonte drejt shpëtimit, e tradhtoi. E tradhtoi për 30 sikla, për 30 monedha argjenti. Edhe Mateu shkruasi historisë, thur historinë në atë formë, në fakt, sa që duket sikur po e pyet lexuesin. Po për ty, sa vlen Jezusi? Çfarë duhet bëj Jezusi për ty në fakt që ti besosh? Çfarë kushte duhet të plotësojnë ai për ty? Edhe unë njoh shumë njerëz në fakt që e kanë vendosur të mos ta ndjekin Jezusin, sepse Jezusi nuk i ka plotësuar kërkesat e mia. Vetëm deshta një punë të re, ju lutaj Jezusit, por nuk ma plotësoj.
desha një makinë, por Jezusi nuk më plotësoi. Çfarë duhet më me ndjek Jezusin kur ai s'më plotëson nevojat e mia? Dhe kisha një sëmundje, Jezusi nuk më shëroi, do ta ndjek Jezusin. Edhe ky Mateo na paralajmëron fakt tek historia e tij që ke kujdes në fakt sepse Juda thot mund të jetë edhe brenda teje. Edhe ti mund të jesh ky Juda, nëse e vetmja mënyrë se si e shef Jezusin është si ai që do plotëson kërkesat e tua. Tani, Jezusi plotëson këto kërkesa, mos më keq kuptoni këtë pjesë, por misioni kryesor i Jezusit, misioni kryesor, që është më madhori, nuk ishte vetëm për të plotësuar kërkesat e njerëzve. Ishte për të shpëtuar, ishte misioni i tij, në fakt ai erdhi për të zëvendësuar me ne, në vend që ne të pagunim për mëkatin, ai vjen edhe ulet në vendin tim, në vendin tonë, në vendin e tij. Kjo ishte mesazhi tim, ai erdhi për të zëvendësuar në mënyrë që unë mos paguaj, po të paguajnë ai. Tani, unë mendoj në fakt që gënjeshtra më e madhe që ne besojmë sot është që ne nuk kemi nevojë për një shpëtimtar. E kjo është gënjeshtra më e madhe. Ne nuk kemi nevojë, edhe ti e ndëgjon vazhdimisht nga vipa të ndryshëm. Për gjatë gjithë historisë epokave të ndryshme, kemi pas vazhdimisht vipa që dalin dhe thonë unë s'kam nevojë për një shpëtimtar. Çam duhet mua shpëtimtari. Edhe sepse në brendësi në fakt njerëzit mendojnë që ne jemi mëkatar. Ne nuk jemi mëkatar. Edhe këtu fillojnë debatet. Tani unë jam kohët e fundit jam bërë mjaft aktiv në për këto rrjetet sociale. Edhe pothuajse është e vazhdueshme kjo lloj bisede. Duket sigurisht e vazhdueshme kjo, a jemi me të vërtet mirë apo jemi mëkatar? Edhe unë i përgjigjem njerëzve i them, shikoj tek çerdhja, tek kopshti, se si bëjnë fëmijët për një lodër. Si bëjnë fëmijët vetëm për një lodër. E kujt është e imi, është e tia. E pastaj ne themi, pse luftojnë kombet, pse lufton Putini me Ukrainën, pse ka luftë në lindjen e mesme, pse Jozi ja futi shpull Gjestit. Pse ndodhin këto? Sepse është kjo rraja problemi me mëkati, është mëkati problemi. S'ka faj Putini ka faj, po e kam fjalën që në brendësi të tij është kjo rraj që nuk shkulet kollaj, nuk hiqet kollaj kjo rraj. E mëkati fillon tek fëmijët e vegjël e vazhdon deri sot kur njerëzit luftojnë me njëri tjetrin. Edhe Bibla thotë në fakt që paga e mëkatit është vdekja shpirtërore, ndarja nga Perëndia. Edhe prandaj duhet Jezusi të vinte, në fakt duhet të vinte një i pafajshëm në mënyrë që ai të merrte edhe të zëvendësohej me ne, ai të vinte ai edhe të bëhej kurbani i Perëndis në vendin tonë. Tani, ky Juda nuk e kuptoi këtë mesazh dhe prandaj ai shkoi edhe vrau veten. Por a kishte shpresë për Judën? Mendoj që kishte shpresë për Judën, mendoj që ka shpresë për çdo njeri. Për çdo njeri që do që të kthehet tek Perëndia. Ka shpresë. Ka shpresë për të kthyer në fakt edhe këto dishepujt ndjekësit e Jezusit në mënyrë të vazhdueshme e kanë mohu, e kanë kundërshtuar, por vazhdimisht janë penduar dhe janë kthyer tek Jezusi dhe kanë marrë këtë lloj ripërtritje në jetë. Edhe mendoj në fakt që kjo ftesë është vazhdimisht edhe sot e pranishme. Që Jezusi është aty gati në fakt për të prit çdo që vjen i pendum edhe gati për të pranuar këtë sakrificë që ai ka bërë për ne. Historia e fundit është ringjallja. Tani historia vazhdon në fakt ai Juda vrau veten. Jezusin e kapin, arrestojnë, e kryqëzojnë. Edhe mas një kryqëzimi të llahtarshëm ai vdes. Edhe e marrin edhe e fusin në varr. Tani ditën e tretë, gratë shkojnë për të bërë ato adetet e tyre. Edhe kur afrohen afër varrit, shikojnë fakt që ajo guri që duhet kishte volos varrin, hyrjen e varrit ishte hap. Edhe Mateo e përshkruan këtë histori në fakt, ai thotë që kishte frikë edhe gëzim. Pra ato gratë që shkuan për ta pa, për të bërë ato adetet e tyre, ato paten këto lloj dy e frikë, sepse thonë çka ka ndodhur. Edhe gëzimi le ta lexojmë fakt thotë. Mateo 28 vargu 8 thotë, ato, pra gratë që pan varrin bosh, pra u larguan më të shpejt nga varri me frikë edhe me gëzim të madh dhe renden ta çojnë lajmin te dishepujt. Tani të shofesh një varr bosh, është pak e frikshme, çka ka ndodhur.
edhe nuk është numër shpejtësiet, se askush nuk mund të mbajë numër shpejtësiet me vdekjen. Kur vjen puna tek vdekja, nëse ka një realitet që është për gjithë ne këtu, që asnjë prej nesh nuk do t'i shpëtojnë, është ky realiteti i vdekjes. Edhe ne nuk kemi që të flasim për këtë punë, se kush do më fol për këtë punë. Por i vetmi, sepse shpesh herë njerëz më pyetin, a ka ndonjë që ka ardhur nga bota për të? Ka një, është një. Edhe ky është Jezusi, i vetmi që ka ardhur, i vetmi që e ka poshtë vdekjen. I vetmi që e kam poshtë. E ti thua, okay, kush është ky person? Në fakt, tamam, kjo është pyetja. Kush është ky që as vdekja nuk e ndal? Edhe prandaj në fakt ne si krishterë, ndoshta kjo është arsye, një nga arsyet kryesore pse festojmë në fakt, është sepse Jezusi ishte më tepër se sa mësues, ishte më shumë se sa profet. Ne besojmë në fakt që Jezusi ishte Perëndia vetë që mori trajt njerëzore, erdhi si tek ne. Ai Zoti që ka kriju gjithë galaktikat, që ka kriju tokën, që na ka kriju ne, ai futet në histori njerëzore, man vujtje, dhimbjet tona, bëhet njësoj si ne. Edhe shkon deri në kryq, në fakt, sepse ai e pa sa e rëndësishme është në fakt që ai të marrin vendin tonë. Sepse ky gjykimi që po vjen në fakt është i rëndësishëm dhe është i pashmangshëm. Edhe prandaj Jezusi thotë, unë thot vi edhe zëvendësohet me ne. Vjen në vendin tim, vjen në vendin tënd, edhe vjen në vendin tonë. Edhe prandaj ne sot festojmë fakt sepse kemi gëzim, ka arsye me festu. Nëse kjo është e vërtet, është lajmi më i jashtëzakonshëm ndonjëherë. Po e mbyll me këtë histori, në fakt, një djalë i ri, i quajtur Ben, baban e kishte polic që kishte humbur jetën gjatë detyrës para 5 vitesh. Edhe një ditë Beni merr vesh që makina e shërbimit të babait kishte dalë në ankant. Edhe thotë, kjo është një mundësi e mirë për të shku edhe për ta bler makinën në ankant, sepse do ishte një kujtim i mirë për babain e tij. Tani futet tek ankanti edhe menjëherë çmimi për makinën shkon përpjet. Edhe në pak sekonda ajo shikon që është e pamundur për ta bler makinën e teatrit të tij. Edhe ankanti vazhdon, çmimet vetëm shkonin lart e më lart. Ai Beni vendosot po rri këtu edhe po shoh se kush po e blen makinën. Në fund, blerësi merr makinën, edhe Beni nuk e njihte fare të blerësi. Në momentin që është duke dalë nga dera, blerësi afrohet Benit dhe i thotë, ja ku janë çelësat e makinës babait të. Edhe ky Beni që se kupton, në fakt thotë, ma i çelësat se nuk e përballoj dot, nuk kam aq shumë lekë për të paguar për këtë. Edhe blerësi thotë, në fakt, shiko thotë, e kam ble unë në vendin tënd. E kam bler unë në vendin tonë. Edhe për mua, në fakt, kjo është një pasqyrë e vogël e asaj që Jezusi ka bërë për ne. Ai në fakt ka pagu për ne. Edhe nuk ka pagu me lek, në fakt, nuk ka pagu me denar, nuk ka pagu me makina, po ka pagu me jetën e tij. Por ajo që do doja që ju të mbani mend, në fakt, sot është që gjithën këtë e ka bërë në vendin tënd. E ka bërë në vendin tim, e ka bërë në vendin tonë. Edhe kjo është pashka. Ky është ungjilli. Ky është lajmi i mirë që neve kemi për gjithë juve sot. Që ai e ka paguar në vendin tënd. Të gjithën këtë. Si do i përgjigjesh është pyetja më kryesore. Edhe këtë përgjigjen po e lë tek juve sepse është përgjegjësia e secilit prej nesh. Po lutem edhe pastaj po këndojmë ca këngë tjera. Zot, ne të falenderojmë për këtë dhuratë të pamerituar që ti na ke dhënë në Jezusin. Falenderojmë për shpëtimtarin, sepse përmes tij ti na ke dhënë një jetë. Ne falenderojmë që tek ai është udha e vërteta dhe jeta dhe askush nuk shkon vetëse nëpërmjet tij tek Ati. Lutem Perëndi, na i hap sytë e mendjes për ta kuptuar këtë realitet shpirtëror edhe kaq të rëndësishëm për secilin prej nesh. Na ndihmo të kuptojmë Perëndi, të afrohemi afër teje. Në emrin e Jezusit. Amen. Shpresoj që keni ky mesazh i Pashkës ju ka ngrohur zemrën edhe ju ka inkurajuar, nëse nuk
se kërkoni më shumë. Po në kujtoj një histori duke u kthyer nga një projekt, një udhtim pune, do të kaloja transit nga Turqia dhe isha me një kolege tjetër. Edhe unë po i thosha asaj se ku qëndrove, që është lirë dhe këto, dhe ajo po më dëgjone, pastaj kur shkoj në Stamboll, a do shkojnë diku tjetër, po thot hajde me mua, do shkojnë te lançi, ata që udhtojnë e din që lançi janë ca hapësira, por njerëz të privilegjuar, ato kanë një kartë të caktuar, që mund të futen dhe qëndrojnë për sa orë vitin në aeroport, qëndrojnë atje dhe ke gjithë shkafare. S'merr çfarë do të parë në zemër, është plot, edhe mund të pushosh, mund të bësh një dush. Edhe shkojmë atje dhe marrë vesh, japi saj ishte njëri shumë i fuqishëm në Amerikë, dhe ajo kishte një kartë të Florinës si bie, të artë, që mund të merrte me vete sa njerëz të tonte. Dhe gjithë ne që ishim në një projekt, ishim në atë bazë në qendrore në Stamboll, kemi shkuar me të, ajo vetëm shkoj, tregoj kartën, edhe ne gjithë kaluam. Dhe për mua ka qenë një shembull i gjallë asaj që Jezusi ka bërë për ne. Ai është i fuqishëm dhe ai qëndron përpara Atit për ne. Dhe ai ka paguar për ne. Kështu që nuk është aq e pabesueshme për ne të thonë si e ka bërë, po ai në të emrit të Tij ne shkojmë tek Ati. Dhe të çojmë në këmbë, edhe do ta adhurojmë prapë, dhe kjo këmbë vet prapë për atë që Krishti ka bërë për ne. Pse? Sepse na don.
Fjalët e fundit të Zotit Jezus këtu në tokë drejtuar dishepujve të tij. Tek Mateu 28, edhe këto janë fjalët e fundit, të cilët ai i drejtoi njerëzve përpara se sa të ngrihej në qiell, i ringjallur. Thuhet Mateu 28, vargje 18 deri në 20 thuhet kështu: Dhe Jezusi u afrua dhe u foli atyre duke thënë: Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell e në tokë. Shkoni pra dhe bëni dishepuj në të gjithë kombet, duke i pagëzuar në emrin e Atit, të Birit e të Frymës së Shenjtë, dhe duke i mësuar të mbajnë të gjitha sa ju kam urdhëruar. Dhe ja, unë jam me ju gjithë ditët deri në mbarim të botës. Këto janë fjalët e Zotit Jezus për të gjithë ne që besojmë, që ai është me ne deri në mbarim të botës. Edhe ne përgëzojmë, lavdërojmë Zotin Jezus, gëzojmë me njëri tjetrin Krishtin e ringjallur. Ashtu sikur se e tha edhe Rudina, ne do vazhdojmë festën tonë, do kemi pica, do kemi një kohë miqësie, kështu që të them që qëndro edhe rrim, një themi, bëjmë biseda. Lejoni të lutem, t'i themi Zotit faleminderit për këtë kohë, t'i themi Zotit faleminderit për mirësinë e tij, që ai e mundi vdekjen një herë për gjithmonë, edhe ashtu sikurse Kedisi na kujtoi që ai mori vendin tim, edhe vendin tënd gjithashtu. Lejoni të lutem edhe pastaj filloj me pjesën tjetër. O atun t'jam kaq mirënjohës për secilin prej nesh. O Zot, jam kaq mirënjohës, Zot, që ti na njeh ne shumë më tepër se sa ne njohim jetën tonë, hallet tona, problemet tona, gëzimet tona, Zot. O Zot, unë të lutem Perëndi që ne, Zot Jezus, do të ngrem ty, do të adhurojmë ty, Zot, çdo moment jetës tonë. O Zot, kur rruga bëhet e vështirë, ne do të themi që ti ke marrë vendin tim. Edhe unë shikoj tek ti për shpresë, unë shikoj tek ti për jetë, unë shikoj tek ti për çdo gjë që më duhet mua. O Zot, të lutem, përgjigju lutjes së sinqertë të secilit prej nesh. Qofshi lëvduar ti, Zot Jezus, dhe në emrin tënd ne lutemi. Amen. Mirë, Zoti na bekoft, edhe paçi një javë të mbar gjithashtu. Yeah.
Mos kanë.